Pra shikues të nderuar, sonte në mbrëmje ke të ftuar dy këngëtarë të mirë njohur nga diaspora, ku këndojnë këngë të ndryshme folklorike, Misën e Erbët Halit dhe Lisar. Faleminderit shumë, si e ndini vetëm? Mirë, faleminderit. Ju përshëndes, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve. Si e ndini vetën, a? Mirë shumë. Mirë, si po kaleni? Mirë. A keni pasë të zetësat? Zetë shumë. Po, a? A i një konë të konë nëj nëj? I ishë rëka si një konë. Mu u lasë që shtë një fjallë. I ishë asë mu u lasë, i shtë. Jo, a? Kënë për shumë pak. Po, a? Mbromi ishë të dikon? Mbromi e jo. Mbromi këtë qenë pak. Që shka luet? Mirë shumë. Po, a? E bashkë mirë, ma është jenë mirë. Programin sonë dhe faktikisht si kur gjithere keni me lezë me konë këtërike, këmirat, dorsmave, si kur të një herë ma. Po, sa të mojmë, sa të dimë. Po, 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 po. E falendrojmë edhe një pra televizionin tonë Syri Blu, i përshëndesin e me Syri Blu të gjithve, dhe do të vazhdojnë këngëtarët, Lisari dhe Haliti me disa këngë nga reportari të tyre. Faleminderit shumë. Skena për ju. Thank you.
Ta që është kaluta, mirë keni kaluan, dhe zhjusë të dashër, ta ishim pra fotlerikat të mrekullushëm, të cilët jetojnë në diaspor dhe në kanë kënaq me dhe kongë patriotike. A kështu e bënë jënë për herë në për turbime, në për dorsma, në për ahenxje? Qështu herë, a? Po më dopejtë edhe në këni posë dhe në klarinetist, në kësi në vjelimisë më zga bërësha, po? Po, më nge sonte, nuk e pas kemi media. Nuk e kemë, sot në përshim. A një urojmë me latina pra përshim të këndshëm. Ku të cilë si ka shkue, e shala dhe jo shkane, edhe kalion, edhe jo sigurisht mire ma mirë. Po. Po të ashtë e pëpës masvore Alitin. Po Alit në regull këmë bëjamë jo, shumë bëjamë në i mirë, po pak interesant, kjo parë se si në bëjamë. Bëjamë Zozaku, apo kuptan, mi thom të kujna në Kosovë për shemën, e bjemi Zozaku me njerë të e mërë kësë ka orë kësë ka bodi një lopit, apo kuptan, i ko lopit. A mund që qëfar në ka më thëni për shemën për dignitetin e ju për shemën që... Në të regohë, po dhe për të regohë si është kjo, në jem për ko lopit, më hamë partë të më kanonë, në këtë kajtë, të thoi pishë për jibëdësh. Po. Para shumë kohë, Zot ka kon mahala. Po. Mahala ka qenë qashtu, edhe qashtu kam marrë ma në gjithë. Po, sërë në atë kohët në se kam posë, gjerë në dzë, se kam posë. Aha, okej. Se kam posë, të dhe kam shtyrë që shmatajve. Komunista, cigurista, të re kam rruërë. Ne im ka snitë,
krasnisë për të qënë lagën, asë e kemë krasnisë për të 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 nëndamin në rukë këtë dokumentë, më për të ndërë shumë punë. Pa. A fakt e kjo që për qashtë të kametë. Pa, në regullë, qashtë, në bjenë mirë, bashkë mirë, bashkë mirë. Falemderi shumë. E si pëndini vetën në televizionin të diasporës për në Zvicër, në Syrin Blu? Shumë mirë. Falemderi shumë që keni gjithë kohë, edhe keni ardhë në mbonin derë, pas pari e dë. Falemderi. E përshëndet se dhënë e si pidajmë, se dhënë e mjena ka pak me muzik, po... Kërgja përsa. Kërgja përsa. Si që dini dhe ke përdinë për farë. Falemderi shumë. Po, i kem dhe pyetje special për ty. Me që, kur pak nënë, ndërë dhe që në mëna ka në gjithë të borëni, edhe në qytelini shtyrë zërë, jetuti ke pasë në respekt për i bërë, për jetuti. Ka të të në qa për të bërë. Po, respekt e gjithë një, ka unë edhe unë shtë alë. E, dhe shtjet, a? Alë, unë shtë, po. I po që dhe njëri ko këllish për i. Unë e nuk u puna që asë e, po këta shë vedin, vedin kamerë ose bidja ose dikun, që të ere shë që mund të e. Pa, e, që ke po, ha? Ja, piri veti masë e këntar shumë i mirë, e këntar shumë i mrekullushëm, edhe kështu që me që se unë e zbjersoj se të zbjersojnë të publiku, po këmëtan, me që se unë e mirë në e një muzikën e tana dhe shemën, po problemi që je këntar shumë i mirë, je këntar shumë i sjellë shumë edhe kështu me të po, po këmëtan, po, edhe kështu që me këqiu o kryt pak malat i shkon mira, po edhe kështu të bërë. Po, edhe që të një fjallë, të një fjallë që kur të kishë zonën e mira, po tënë, që është duhë shre, a petë zonën, zonën bërë. E esha. Që të mërmenë? E esha mërë. A e esha mërë? E pa tjetër është. Po, së vërë tjetër është. Që është është. Disar, jo jeni nga Prizreni, edhe jetani në Belbing të në Zvicër. Jeni me familje, po? Po, me familje. Po. Jam i dalën Prizren. Po. Jem kravasaris Malishirës në Katon. Po, ha? Jem qëtas të tri vitje të Prizren. Aha. Që dhe djetë jam të në Zvicër. Po, Prizren, Prizreni jonë. Prizreni jonë. Atë kongën e dini, po? Po je, ato se s'pi është ime gnu, se problemi që shpenë edhe në di. Nuk e aje, po ato lënë për mua. Po beci, po përzirë Prizreni, ato sigurisht ato e deni edhe e deni për Prizreni mëri Shkoda, 100%. Po, edhe kështu që, Visar, kur keni qenë për shemëm herën e fundit një trem për shemëm? Trem, okej, në kohën e juve qëtë periodës. Karierës, trem. Jo jetë karierës tjetës, për shemëm. Tjetës. Më së këtë, këllarë të spikëna, që është amon menja, më shëmë. Kur këni qenë trimë, në i hefë? Më po, gjithë më... Apo s'ki një kongë, si një kongë vërë, jetë do momenta, si kërështë, pa. Ti bjemë pa martu, si kërështë. Ti bjemë një t'jim këgje, pa. Me më këgje jetë, pa. Këgje si të vërë, pa. Po gjithë mund këta ki krojnë e kërët, këta ki shushnë një mirë, këta ki familjën e mirë, gjithë mund jetë. Qashtë është, qashtë është, qashtë është. Po dhe pa martu e njëri është, këgja të remë është, a? Këgje i kurë. Këgje i kurë, është, da? Isë këtë martu e... Këtë martu e e dina vetë. Po, në ka dhoni unë e u martu e ose zëllë, a? Ja, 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 mirë, mirë, shumë, mirë, shumë, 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 vendet tona, dhe të është... Po dhe, të thëjmë ka ka shqiptara, u tënë se të është Kosovë është fatikisht është... Edhe këto përgjësi e nina vetën, atje po se ku. Veq edhe këto se kena voni farriti, këtë gjithë marë. Po, po. Po, këmë dëgjuar. Në njëse në që... Me kime dhe odën. Po, këmë dëgjuar. Këmë odën tur. Edhe me pabiliparë me vizituar. Mirë se vjenë. Këmë orë në notë, kena marë këtë ekipën. Edhe diasporës shëllë, edhe ketë televizionit që i bluke lamionë e note me kallë për qështë. Mirë se vini, dhe që i likimë. Qa është? Shkresht u ka dzunë Kosovë është këto vesh një sen që përna pengër ju njerë për tonë që ma shumë përbane e në për kluve. Po, më thonë pak adete si në për uda që i kanë po kërëkore, në për dosene. Kosovë tjetër rrë, si shkuve në përshirë si Macedonio tjetër sen, janë tjera që në tjetër Visar, qësa ku mërë dhe me muzikë shtë vërbjonike dhe përshamëll, ku keni kënduë më shumë të përshamëll kove të funit, apo në i kove përshamëll që keni posjef më shumë me kënduë? Në kënduë. Anë Prizren, anë Pehe, anë Besën Diaspora, apo... Janë, po kipo, qdo sen, është jetë ka një shenjë e traktume që shtojnë, ha buke leven për ujë.
Ashtu për një fjallë. Gjithë mundo. Ashtu për një fjallë. Na me Alitin jemi për 2009 si mi po bashkë. Pa. Aliti këne nuk më tërë ma i vjetër se une. Pa. E respektoj shumë. Këne në këgjë une këne 10 vjetë i më dorë s'ki. Pa. Më ka morë baba si i vogël i më dorë. Angri e veshtë aty. Si pas ka të zonë, bëtë. Tjetër ka, tjetër ka. Ta ka unë shkryt më shumë. Kim kalu shumë një. Kim rëmje që kim të vena caktumë. Për gjithësi kaluina mje, dhe gjithë të venë që se ki rritën tënë, është problem. Aja vështë djetë. Po, për gjithësi, ku të shkujmë kaluina shumë mje, dolin knashne, shumë dolin knashne, ato e dolin na. Po zonin pushë, ku mos mundon me të mirë? Varet edhe pizonit, po varet pak edhe respekti një jetë. Respekti një edhe kumëtore dhe shahirë shumë zërmë. Sa është, sa është. Dyja dy posë, po mirë. E, kur ke fillu ti si fillimtar, për shemëll, vogël, tja, në shkollë, atë ka pengu edhe shkollë, për shemëll, apo vis? Jo, së më ka pengu. Jo, a? Së më ka pengu, gjash jetë. Dhe më honë ke posë mundësi edhe në shkollë me shkollë. Në shkollë edhe, po për para nuk në kanë marë shumë si tashtë. Jo. Tashtë jemë zëti vetë vetit. Jo. Jemë për para, në merke bopa me oqen edhe. Po. Dhe një djallë dojzve, i këneshëm 2-3 kongë, si zmi, 50 vjetë, edhe kleshëm prajnë të njësë. Në dorëzëm ato duke me kënu denë sa va. Po. Po tash pësi jena orë këto, tash jena një mozot i vetë vetë, i këtë vetë sen, këtë duke një kry, në alikë në bashkë. A kështë e posë mundësi me përshëndet drejtë për drejtë, i stash të përshamëll bobën tënë? Po. Më këtu i ka kamera me përshëndet, bobën, a pe përshëndet të në bashkë tretë? Po, se i. Qështë kisha? E përshëndesin prom tretë bashkë? Po speciale për shëndet disuar. Halilin, Halil Bytyqin, që dhe në gjindën Kosovë momentalisht, e kanë këgjën zeta dhe ta, për shëndes me fit Idaimin e Halitin, edhe në për shëndes. Qalla këllujnë sa ma mira dhe ta e na. Pa tjetër, isha allove si kjo Ramazan edhe në tash në zhek në karo, për dikur në ranë, për dikur pak ma letë. Po pas zote, isha allo dënë, ja bënë ka bëllë kushtë dësio që është të gjinu shumë. Edhe isha allo zote në i falë gabimet këtë mujë Ramazan. Edhe kështu që të rikëthejmë të ashti pra pak edhe Halitit. Halit që sa mirëni me muzikë, që sa ko për i sa vjeqarë për shemëll? Mirëm bukur mati. Bukur mati, ja? Së është nuk për të përsi e shumë i vjetër? I kam dhe vjetër. Pa nese një të dhe 7-8 i kësha omër. Jo, ma nese, ma nese. Nese, okej. Me njerë qërsh. Ma nese. Njera në burë, zhipa të burë. Mira prej vazhdije, me thonë, prej vogën më makro këponë, mira merë me këtë. Vogën me trëpë, apo kështu me vjetë? Me vjetë. Me vjetë, okej. Dhe është ashtu, me thonë, ta shikon veç 50 vjetë. Po, a? Mi kom të ikon, të ikon, afrë 40 vjetë, ma si vjetë me këtë. Po, a? Mi pa më përdozën, me shku praktikisht, me shku në përdozën. Kur ke fillu e qëfar viti, shemë të përmës? Me përma Mon që 6-6 vjetë i përshëtë. Pa, pa. Kom kënu në Kosovë, në Kosovë atë kom një kumëtore është të njoftën, të një visa ojtë manë. I cili është taj? Qërzi Majdori. A, Qërzi Majdori, po, pa, pa, është kanë. E ta kom kënu me tek njësë pe filimit, për shumë kohë. Pa, pa. Ta mas të i kohë, kom pashka që me nejë dhe një një shokë ju në qizit, dhe ta përshën të është në zvite, Shabis Bahiju. Pa. A qështu, shteri, 2009, të majhë dola kërkurë edhe, kanë zvizë, tash me visoni që është 6 vite, si sot, këtë 2009, s'ka. Po jeton tash të në Belbien, kënë një Zvicër, a? E bashkë mirë, bashkë mirë. Që të jeton të bëllohë, është të këtë është. Bashkë mirë, bashkë mirë. Po... A këtë profesion në hëmë të kam hobi, tas... Me shku me shku të se në da. Po e sanë që si, që të në sanë... Po së të Po, dhe po, se është bota e tine dhe me qatë bota i praktikisht jetën. Po, apo jo? Qashton, po një njeri që s'ka hobë, se ka për t'hava. Po, me ndaj që nuk ka njeri për hobë, po kuptan, po më vore t'shka. Apo kuptan, dikush e ka një hobë, po njeri në dukut pa lidhje, pa i hobë është i tina, për shemë. Po, ato se kinë gjak, ato se në lagën kore. Lutë, po atje. Qashton. Ose se kinë gjak, po ke jake morë për t'i kune, ato është jetë shkurtit. S'ka fjallë, s'ka fjallë, leqë. E po mirë, na vjen mirë për përgjigjet e juve, faleminderit shumë, do të vi përsëri unë, e ju, që shna knas me këto kongë dërin të tane, kësha pos dhe shqiri, një afonu e një dy copa, tane do të vi përsëri, faleminderit shumë, mësa fe ndëruar, do të vazhdojnë përsëri, folkloristat, e mrekullu shumë, edhe pse jetojnë në diasporë. Mos harëni se ju, që jetoni në veniset, në
tona në Kosovë, apo në Shqipëri, apo kudo që që të tjeni, na nuk e kemi harrua asnjëherë tradicionin ton, as familjar, po as artistlak, e po të ashtë do të vazhdojmë. Shqiptare ke qene, Shqiptare do t'jeshe, ti
jeta, dimë edhe mere, o mëj salin jeta, e më përshëndetu, o betur të jeta. Shqiptare ke qeni, shqiptare do t'jeshe Dime edhe vere, po me san jet jeta Kime u përshëndetu, po me tur gjat jeta Dime edhe vere, po me san jet jeta Kime u përshëndetu, po me tur gjat jeta Hey, cool.
banar mi feritat mere. Kone rakve, shkon man dana, o por tjall vete, shpem na parte, hem na pahe. Nuk ka por që lill krimen, ka her me hasje dorzimen, në emër të syrit të blu, televizionit tanë në diaspor, ku çdo herë është i përgatitur për ne, për ekipën tanë dhe për publikun tanë që e shikojnë. Ju falenderojmë shumë, kudo që na ndisni të gjithë ju, kudo që vjeni në për botë, ju falenderojmë shumë, po përsëri i falenderojmë edhe njëherë këngëtarët e mirë njohur, grupin folklorist. A u lëtis, a që shka lëtë? Mira, që shpendini vetëm? Si, si. Po, ta shte është matë, nuk është edhe zhenjë, në zetë. Po, dojnë? Ma kërështë. Po, që është. Po, një pytje, dëvogël për ty. Visa, a e lëtë? Ka paka? Ka paka, stjerë. Po, lëtë s'ka, po? Ti din sa pak e kënë u promë edhe t'ju bëjnë lëtë. Asi kemi u lëtë. Po, e gjenjena o në. Qa ta mërmina përshamo, pse veç sharkisti i bjen gjithë herë në Kutshof në për televizionit tjera, apo në YouTube, apo ku do qo që do t'jesh, pse veç me sharki? Qa ta mërmina përshamo, a ki veç qef, apo hobi, apo ta kanë lëmë ka, që s'kanë mujtë liro, që e molla. Qefi, më shë e lëke dhigla. Po? E kem një vegjel unë ma vugën, nuk e kem sante këto. Po? Premi, thujem. A primi, ja? Primi, po, është këtë gjemjeni, më shëj. Po, a? Po, këtë dizeni, thujem, të manë letrorës, thujem. Kevi, më shëj. Po, jaku një që shtru me këta. Po. Edhe, të ashtë. Të vazhdojtë. Anani, vishë këtë gjeronë se të gjithë zajtë, thujem, shëtë zëjtë, kështë? Ja, ju. Zajtë. Ju, bërë. Këtë Po, anë edhe ma mirë, shumë, ma mirë. Veç më se vëne një pak matë mozë, këta tërë që te ke bërë, që t'i bojnë... S'kena ku që e matë mozë. Si bure. Ja, s'kena ku që e matë mozë. Po, si ndijet që ta mërmene, aty përshemë, si ndijet baba jëtë, që është tonë përshemë, këntar me emën, këntar që kalon mjaftë sene, dhe më thonë, kongë ti në karriere, sene. Si ndijet përshemë, laj, që tash djali tina, kënën, edhe më tuti edhe vazhdojnë karjerën e babajt për shemë dhe karjerën e vetë. Si ndijet, a ndijet i knaqën, krenar, apo... Normal, si të prejnë tash për indjim vetë. Pa. Normal, ko tash e vladin për marë prasiv si djali, si që ikën tash e në rrugë drejt, në rrugë të mirë. Pa. Sa dhe me pasu një një shtu, të shtu për në dhejerë, edhe ma të iper. Sa është? Po deri sëd, më nukë në anë se është zër, prindit mi dalë hafës, duku që është, qashtë. O me mundësi njëri, sa të mund, o në mjë respektu një, si, sa të kemë gjallë, se kusë të shtojnë, se na shtarë përgjësi, kemë zakonë si të hecin, detin, a, o një mirë vilonë, vëlla, s'ka posë me to hecë. Sa të kemë, du të një ditë njëri, pletën, mirë. Qashtë, qashtë. Jena vjerë mirë, vëlla, shumë mirë, dhe tash është tjerë. A keni posë, para baboj të në bërshemëll, a keni posë folklorika apo popullore që kanë këndu bërshemëll maherët? Maherët. A keni tradicion familjarë, apo veç e keni bërshemëll? Jem të kalzova maherët e jem për katonit krasari. Pa. Nuk ka shpihi që s'ka këmëtarë. Pa. Po, dikush
Sëmë kam bo fond, dikush. Po dhe, qashtë? Asi, po, me kënu kënu. Foti. Tani edhe bashdojnë e bobës tem, sa lepër i s'kas një që. Po, po. Në tonë që aurë dhe ta marrë të kjoli për gërnekit i në. Një motër në kënën populore, në kënën shumë mirë, Gjevajiri Vityqi. Po, edhe aje. E përshëndesim e Gjevajirën, e urim sukses karirën e sërën. Edhe aje kënën mirë. Këtë jim, këtë kënën ka pak, po dikush, jo Martisa, jo Sene, dikush i Galjone. Po, po. Na, qëto, alo, të matë më lu. A, në anë shumë mirë. Po, është mirë dhe sërë se e këtë në diasporë, shamëll, gjuha e huja është, okej, është se jenë adaptu këtë edhe, s'ki qëllë po adaptu se ta adaptojnë, të adaptojnë shteti, se do të një të regulohet shteti, praktikisht, në këtanë. Po, është një gjohë shumë e bukur, shamëll, që na, si në diasporë që jemë, për shamëll, ju nuk i keni hup tradicionin, këtojnë tradicionin, dhe më thonë, të shqiptarëve që i kam përdur me mira vjetë, për shamëll. Edhe ta shte, sigurisht edhe fëmin të tanë do të i ushimi që do muzika, që do tradicionin. Që do se në më njohë, është mirë, që të njeri, letën e vetë, mos me hup, senet traditët e veta, ka një senet me dollë, po shirë bidurë. Dhe vijohën ka pak, po... Po mirë, po shqyrë zotit, që ka alo, unë në meja miri për, se me pas prit për bobe, nuk ka pos ku më morë me më bobe, në shku hesh, po mirë dhe këtë në zise, një herë vetë, pak shush një një tjesë sa për rejtën e senet, ta në 2009 jë më bërë me halitin, e kena ka këta marë me sërizit e që duhet, dhe sa ta kemi më nalë ju. A në shala zotë ju në manë, në shala gjithë mund me ushe. Aleta e leote, a që shpe ka lana? Njësit, më kërë shumë gjithë shakë. Po, a? Për të qëri është rarë, më konë zemë. Jo, pas për ti shumë. A në më konë veshtë i në tjerë që kështë e vojë? A, i, ashtë më fëtë, ashtë të konë njësë. E, po, të një e kanë në tjerë që? Po, që shë, po, po. Po, ke kënë më dhe vend është, da? Da, që shë. Që ta mërmenja, vazhdo sa tjeshtë me? Jo, po, çashtë. Zakonisht po ti man vesh, po, po, trupim se vot. Po, çashtë. Sa ta marrën në alet po ta sesë fitë ty se e kam lodhi sa e para. Sa e jo, më rri. Po, që sa lidhje para pa. Po. Sa ta marrën si është për shembull kthesë edhe dallimi për shembull kur tek nuk para lufte për shembull të Kosovës. Edhe mas lufte për enkondë, më thonë që është të konë Kosovë e kupume, edhe tash që është në lirë për shkallë në lirë. Qëfar dalimi ka për shemëll që ta mërmenja? Shumë për dalimi. Për shemëll ta mërmenja për shemëll? Po që s'ka, mas porin, të thëmë vetë nga vetë, po fëtja s'per në letë të shemëll. Mas i kanë fundu të demonstratë të një që në kënë kanë, në atë kohë kanë për dhemë qëka kënëjshë këtë këtë jasë, në bërë ke posë për për udu të demonë për. Po, vështë. Se e për pritë të jela me të arrestuë, në që se në kanë bërë të të rrugë, të në zemë honë qashtë. Për një këngë të nërhoqë, në zikënë të jeti, apo flamurit pas nuk, apo dhe shkëtë. Vesë fjallë. Apo zdo dojmë si... Zdo dojmë si mi shku dhe ishtë aji zotit Dazmës, me në dhonë një garanci, si s'kem ose njëzë atë. Pa. A një mullë shumë e këngë si duhet më këngë e këngë. Qashtë. Në ju s'ke pasë më cikëti, e ke këngë, po në jesë ke prit, të derat, të prit, e me të regu pas njerë një rast. Po, jo të regu se është interesant për shemë që atë ka ndodhë. Oshtë në mundë njerë që të shku me dazëm, me dazëm që të shkuve, pas e shtë në shtërë. Me sa qazim që hajda me të regu, me shok tjetër. Edhe të shku në aty, të shku i morë vegda. Po, të shku me dazëm, gjombja. Pa të kështë ata këshën pas me që të gjithu më honë si shka po prajna. Edhe në mundë në polizia, në qëmë po, kujtoj që mirë. Edhe ta është mundi me satë më dëshke me shkru tekste që ka përmë për në shkru. Ta ne në dhëmë për kërë në mënume ta për të mija të në këtonë. E të lëkonë vesh... E se qazimin e mundu për kërë për shumë. Edhe i thënë që ka kërë kërë në qazim. E tojnë, fa... Pa, a ka që shko pasaj me e i së bërë që të... Po me li meri. E në shalë ka me li meri. Po me li meri. E të hini dhe e këtë mitë këtë, Po edhe qashtë. Po përdu me lirë edhe shenë me Halitin. Po është që e vjetë e puna maherët e një me përkora, a konë shumë zërë me këmë. Po. Ta shumë ma ka laj, e s'po ki përkën me këmë. Gjenë nuk ka, po s'ka që të ngujë. Shemë dhe ki 200-300 vjetë i kime një dorë, së në bëjqë aty një 3-4 vjetë ngujë. Asë një në ti ki. Jo, ka zonë më këthyë. Po, më këthyë ka zonë, po...
Sa i dhjet. Po, sa i dhjet. Rria shkambe. Po, po, rria mosht. A të rria kon, kemi kënuë, që shkemi kënuë pej... Sa shtë? Kvesë se kemi fosë në gjak edhe se në kemi lanë. A faktit ashtë në ndjebë edhe ashtë konë qatë. Po, po të ashtë është në sensë se dhe shambëllë që të të për atë farfume, po është problemi që i në bodhe kalavlak, për shambëllë. Ka publik edhe për folklorike, për shambëllë popullore, të Po mjafton publikun po këto po të dorësim që shkojmë fiorit pa e pas katrikat e parë kontor. Po është në rregull ajo është. Çashtu se ajo është si tradicion, e kupton? Ajo veç dihet. Po tash ti mas luftë tash ti që shpenini veten, çka tas. Mas luftë për gjithë për shkakun. Po mas luftë tre me mas luftë shumë më tash ti maneri maneri është aty pjesë. Ka koma të më pas shumë më shumë tash. Atë ka posi ke posi më nëmë se kanë po tash në konjë kon çështi për të mënë. Tash, as shumë kisa mesta, mesta më shumë të shpiku anë të tëre, po. Tash edhe ma kalaja, po. Ata i ke mos, shumë, dhe kemi ditë për shumë kam. Pa. Në ullë që për shumë. Po dhe... Tash edhe ma kalaja me të lunë, për para i shku 2-3 dindorës, me një dozë në tarë 2 orë 3 pe këvim. Pa. Tash është në ishë kërës. I më të revizu sene tash sa më shpejt edhe... Pa, pa. Po, shtrojt pyjtje për juve, për shumë, a kini vërtet, për shumë, armeq, dhe për shembull sa i folklorik kjo për shembull konkurenca sene konkurenca po ajo normal nuk bën jetë ajo normal ka konkurencë po po deri sa të jena më nu me respektu çdo kund dash ke mirë dash ke armit da ti jep të respektin tën po ne ai ta vazhdon vetën jo sa fjalë se me këto sene pa po se pa mësh më po po është në sene mirë që për shembull ju e kënoni atë për shembull çka e dini se ata e kënojnë për shembull atë vetën faktikisht unë kam një për ju që xhelozi faktikisht nuk keni pas asnjëherë ndaj kontarit jo apo kupton se ajo është në sene më e mirë unë ta dëgjoj unë jam për rapsat dhe këtu që kënojnë në diaspor më i rinë Ma mërmeni. Jolla që aman që këmë i fokjuri, që morëm diri sët, kur jo që me full pas me menus, me nëjë, pëse një dikon që kënër mirë, unë e knasme. Po, qaj është në sani, qaj është, për se të ka kërës dhe një zonë në zote pushkë të malë, në qërështë, zotë, burave, të amonë. Pra në dëzju se dashër, edhe shikus, ndëruar edhe njëve përshëndesme, ne më të syrit vlu, edhe me sofrën, dhe do të vazhdojmë për sëri, këtërisat e mrekullushëm. Falemderit shumë edhe njerë, të gjithëve ku do qovë që jeni në diaspore, po jashtë diaspore, me vendin tonë, i përshëndesit të gjithëve edhe në të gjithë të kanë shumë. Falemderit shumë. Kemlo kune Ua kove se përse në
kone për shokë dhe mi qasi, jo më shkone mozën për të kini. A se qëllimet e kjore të janë, po shqiptorë këtë vendojnë me lënë. O sa ma mirë besan që të jetë, e njësë Roma klopë në të vërë. Oh, we can't fear that they've been.
Thank you.
me pritje papallor me o he. Yeah.
emën të Syrit Blu, televizionit ton, të gjithë kudo që jeni krejt diaspora, të shkojshë në vendet juaj, bëni pushtime të mira edhe kreshi pranë në diaspora. Faleminderit shumë. Edhe me dikon dhe jurojmë natën e mirë edhe mirë të dëgjoshme në radhën tjetër. A keni ndë një përshëndetje, apo ndë një pytje, apo një shka të përse? A keni një përshëndetje kanë një shëtë gusht, apo familje të juaja? Familje të piksuarit, është ma shenjë të pikreve, shushni që gjithë, pa shushni s'ko jetë. Dhe që djetë? Shushni të farëndetë për televizionit Syri Blu, për ftesën që nga ka bon, farëndetë dhe juve. Qëtë herë e keni derën të hapur të? Farëndetë. Edhe zemër gjonë. La pjënë ti? A ki nej pytje për nej përshëndetje? Përshëndetje për përshëndetje sa familje ti. Këto, së kanë svise të në Kosovë, që kje. Edhe përshëndetje si shokës të përshëndetje të përshëndetje. Përshëndetje se juve. Falemderi shumë. Edhe juve se se të rritore të rritore. Falemderi shumë. Falemderi që keni qërë tu dhe keni avë. Edhe nga keni në ruë, faktikisht neve, e keni në ruë dhe vetë vetën, po e keni në ruë dhe publiku në ju, se kanë nevoj njerëzit, ata publiku ju, fontat e ju, të ndëzhjojnë sa kanë së të bukura, edhe një pa natën e mire, kalosh që mire, edhe me të kanë.
Thank you.
se kam motër Mere dur si dhe të rane E se në këshu e soj në lanen U tras peje në vëzja ko Drejnë të rape e rango E mjetë shani Mitrovica Ka qani ku e kamenica Sharoni o shkoni